Objektiviim, intimidimi ose eliminimi ishto rapiri feminin që stili ritmi tim ka se qëllimi imitimi provot pipëtish një rim që të gjithë e din që kur nuk do jesh sinonimi im antonimi suksesi tim ti e një dështim në shikimin të nga këm vështrimi im shikoj adhurim fansin tim sepse me du t'lark e gynd ven si pantomim dhe ke ngell me goj hap si mundet një primat primitiv si ti të kërkoj minimi zimin e ndikimi tim në histori rishkrimin e historis me penet tim e sublime është synimi im mystifikimin e ritmi tim mitik e bënta histerik s'ka asni justifikim kryoj simfoni instiktivisht vetëm e një rim bëjnë seminimin e mendime vetëmia në mëndjen tënde në përmjeti biti mik dhe mikrofonit mikrofonit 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 në përmjeti biti mik dhe mikrofonit e ti po të vejnë si klet me të kompleksitet leksikor të teksit që kur teksin djek bashkë me shdo pretext dhe kompleks që ke mos me pleks me të dvobrek që si bëjnë tekstet vet jam në tjetër kategori s'ka melodi fjall që s'pu shkri mjaf metodik jam i af që me shdo fjall me shdo rim ti lek ta repera po frim si ku s'ka një mu shkri zemër një ndal nga që gjaku po ngri ven pësoj në ras kardiak po nuk jam një polit ritmi dhe stili im si shkrimi ku në i formës për vota dhe shifosh është thjesht një humbje kohë unë me i dojnë që botën ta siel për dal me shdo metafor në këtë karusel verbal me ndje në vend të ndaj neuronit t'i djek shdo sinaps t'ak pus se sistemi në vërt t'a pjet me këto frekuenca ku po transmitoj vetëm telepatikisht mus po flas me goj informacion për këdoj që dy gjon në përmjet t'i biti mik dhe mikrofonit mikrofon në përmjet t'i biti mik dhe mikrofonit mikrofonin në përmjet t'i biti mik dhe mikrofonit mikrofonin në përmjet t'i biti mik dhe mikrofonit mikrofonin në përmjet t'i biti mik dhe mikrofonit çdo person që mendon që në dërmën t'u marrë mikrofonin t'i bogabon jam i demon që vazhdo dhe rimon pa dhalin dhe momente që bodhën dalon jam gati dëshmoj që me modhe në vedhe këtë rima si bomu në kam alibi jo vetëm këtë ven për çdo kontinent i bërba bonu në kam terapi metodën e shkrimi dhe rimi që kam përvojnë ta imitoj pa patur sukses formën e komunikimi që kam u me bitit vetëm me ndërojnë qëta ken manipulimin e mëndës në përmjet për në stime unë e bëj për probleme shdërim e shdëvark dhe tiket qartë përso jo mige kopton që pa them pse po të sërë profesor një ripit që po vërte ton të rema në ven dhe në bëzën po itin i vetë që domino me për në këtë planet fenomeni e që bomen në hidrogenit hedhe dhe botën në ven e rafshon nga këta rapirat marum që menoj se për rap po nuk kanë talent mikrofon në përmjet t'i biti mik dhe mikrofon mikrofonin në përmjet t'i biti mik dhe mikrofonit mikrofonin në përmjet t'i biti mik dhe mikrofonit mikrofonin në përmjet t'i biti mik dhe mikrofonit We get K baby, come on